تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يزرت داشو ذات اندروار سيچو اشت پارا لامروار پر مسيمين پر تيمن e cila është edukimi i fëmijëve. Dhe kjo temë, shkaku i kësaj teme ka qenë një vllai jon i dashur që e kam për zemërt, që ka kërkuar domethënë një pyetje për veten e vete, por kjo pyetje më la përshtypje që vendosa domethënë që edhe me ju me ndajt këto dobi dhe këtë çështje të rëndësishme, e cila është domethënë edukimi i fëmijëve. Se besoj shumica prej selefive që jemi këtu, sidomos, janë babalar, janë prindër, janë nëna. Dhe çështja domethënë i takon secilit dhe secili duhet me ditë vlerën e kësaj çështjes dhe mënyrën e edukimit. Mënyra e edukimit se si edukohet fëmia sipas fesë Allahu subhanahu wa ta'ala. Se Allah subhanahu wa ta'ala thot: Ja ejuhel ledhina amenu, ku anfusakum wa ahlikum naran, wa quduha an-nasu wal hijara. O ju që kini besuar, ruani vetën dhe familjet tuaja nga zjari. Ruani vetën tuaj dhe familjet e juaja nga zjari, lënë djekse të cilët janë njerës dhe gura. Lënë djekse janë njerës dhe gura. Edukimi i fëmijëve është çështje shumë të rëndësishme. Fëmijët janë amanet. Janë përgjegjësi se do pyetemi për to. Dhe lidhja mes prindërve dhe fëmijëve të tyre është lidhje e fortë. Dhe kjo është dhuntia e Allahut subhanahu wa ta'ala ndaj robërve të tij. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala: وَيُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ. Allahu ju porosit, Allahu ju urdhëron për fëmijët tuaja. Thot el-Allama Abdullah el-Bukhari hafidhahullah, dhe el-wasija, ajo porosia dhe urdhri, nuk vjen për vetëm se për një çështje të rëndësishme. El-wasija nuk vjen për vetëm se për një çështje të rëndësishme. Dhe kush shikon se si janë sjellur profetët me fëmijët e tyre, kam e pa te profetët me fëmijët e tyre sjellje në kulminacion të mirësisë, mëshirës dhe ndjenjes. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: Am kuntum shuhada idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kalu, na'budu ilahaka wa ilaha abaike Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahen wahida, wa nahnu lehu muslimun. Jakubi alaihi salatu wa salam, Allahu subhana wa ta'la tregon, a ishit ju dëshmitar, kur Jakubi ti ju afrua vdekja, e a i bieve të vetë u tha, qka do të adhuroni pas meje? Qka do të adhuroni pas meje? Ata thanu përgjigjen se ishin të edukuar, e kishin të mbjellur akidën selefie, e kishin të mbjellur akidën e tauhidit. Të gjitha than, do të adhurojmë të adhuruarin tënd,
të adhuruar në prindërve tuaj, Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, një të vetëm të adhuruar me të drejt, dhe ne vetëm ati jemi dorzuar. Dhe ne vetëm ati jemi dorzuar. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala tregon për Ibrahimin alayhi salatu wassalam, sjellja e tij, edukimi i tij ndaj djalit vet, Ismailit alayhi salatu wassalam. Thot Allahu ta'ala, "Falamma balagha ma'hu as-sa'ya, qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuk, fanzur madha tara." Qala ya abati, if'al ma tu'mar. Se te gjiduni insha Allah minë sabirin. Dhe kur arriti Ismaili, që së bashku me Ibrahimin a.s. të angazhohesht në punët, a Ibrahimi a.s. i tha, o djali im, unë kam parë në ëndër të pres ty. Unë kam parë në ëndër të pres ty. Shiko pra, çka mendon ti? Atëherë ju përgjigj Ismaili a.s. O baba jem, puno atë që urdhërohesh, e ti do më gjesh mua nëse don Allahu prej durimtarve. Dhe kjo lloj përgjigje e Ismailit alayhis salatu wassalam nuk vjen rastësisht, por kjo lloj përgjigje vjen nga edukata e cila e gëzoi Ismaili alayhis salatu wassalam nga imamllari monoteistave. Ibrahimi alayhis salatu wassalam dhe Ismaili alayhis salatu wassalam nuk e kuptoi vetëm thjesht si ëndër, por e kuptoi se kjo është urdhër e Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk u mbështeti tek vetja e vete, por i tha se te gjiduni insha Allah min as-sabirin. Dhe këtu është zbatimi i tauhidit gjithashtu. Nuk u mbështet në fuqitë e veta, në kompetencat e veta, por e kthej çështjen tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, që me pas prindi edukim të frytshëm, duhet prindi të njohë të drejtat e fëmijëve. Duhet prindi të njohë të drejtat e fëmijëve ndaj tij. Kush i njoh këto të drejta, ka me editur se si ka me eduku fëmijën e vet, ose fëmijët. Vlezër të dashur dhe motra të nderuara, dijeni se të drejtat e fëmijëve ndahen në dy faza. Të drejtat e fëmijëve ndahen në dy faza. Faza e parë është ajo faza para lindjes. Fëmijët që nga para lindjes kanë të drejta ndaj tyja Ahmet. Dhe të drejtat pas lindjes. Të drejtat para lindjes dhe të drejtat pas lindjes. Të drejtat para lindjes, e para prej to, thot Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, të jetë prindi njeri i mirë i drejt, fetar, salih, me që njeri salih, që kështu edhe fëmija me përfitu nga mirësia e prindit. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa kana tahtahu kanzun lahuma, wa kana abuhuma salihan. Këtu është historia e Musait alayhi salatu wa salam e Khidr alayhi salatu wa salam. Për qeshen e murit, kër ja tregon të urëcit, e përsa i përket murit, a ishte i dy djelmoshave jetimet të atit qytetit, e nën të, ata kishin një thesar ari dhe babai i tyre ka qenë njëri i mirë. Ka qenë njëri i mirë kush? Babai i tyreve. Thot Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, umbrojti, uruajta i thesar për shkak mirësis e babai të tyreve. Dhe thot ibn Kethiri rahimahullah, se ky ajet është argument se njeriu të mirë imbrohen pas ardhësit. Dhe thot Muhammed ibn Munkadir rahimahullah, Allahu ja arun fëmijun, Allahu ja arun njeriu të fëmijun dhe fëmijët e fëmijut
për shkak mirësisë të prindit. Jo vetëm fëmijën e vet, po edhe nipat dhe stërnipat. U shkon dobia deri te ato. Por këtu duhet me bërë, domethënë një domethënë një priashtim, thot Sheikhu Sheikh Abdul al-Bukhari hafidhahullah, kjo çështje që me përfitu nga mirësia dhe salih me qenë prindi, nuk është rregull i vazhdueshëm. Nuk do të thot që prindi është njëri i mirë, i devotshëm, pasues i hakut, monoteist, që edhe gjithashtu pa tjetër të ndodh ajo te fëmijët. Se po lexojmë ne, po shohim, se ka pas edhe fëmijë të profetëve, që nuk kanë qenë në rrugën e babalarve të tyre. Prandaj ki kujdes. Ki kujdes. Gjithashtu, në këtë pikë, në pikën e parë, çka duhet me pas robi kujdes dhe me pas parasysh, në lidhje me këtë çështje, është patjetërshmëria, që patjetër robi të zgjedh një grua të mirë, grua saliha, salihatun me qenë. Se nana, thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, se nana është tulla e parë në edukimin e fëmijëve. Se nana është tulla e parë në edukimin e fëmijëve. Do me thonë, ajo e vendos tullën e parë. Dhe feja jonë e pastër, në nxiton që të zgjedhim dhe të kërkojmë gru të mirë të bekuar. Një grua e cila kur del burin nga shtëpia, ajo ja mbron atit nderin e saj, fëmijët dhe pasurinë. Dhe pasurinë. Prandaj këtë çështje duhet me pas robi kujdes. Dhe mos të mashtrohet për pasuri ose për bukuri ose për preardhje. Por me e marrë këshillën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Hurairas radhiyallahu an, me zgjedh atë e cila ka fetari. Nëse don të mos mbetesh, duar thatë. Nëse don të mos mbetesh, duar thatë. Gjithashtu edhe në anën tjetër, kujdestari e një vajzë, babai e një vajzë, e ka obligim, wajib, me i kërkuar vajzës së ti një burr të mirë, që pastaj këto të dyja së bashku bashkëpunojnë në edukimin e fëmijëve. Së bashku bashkëpunojnë. Jo njëri këndej, tjetri andej. Tjetri thot kështu, tjetri ndryshe. Kjo nuk është edukat e frytshme. Ka me sjell dëme dhe shkatrimet ajo fëmijë. Dhe prandaj kujdestari duhet me i hap syt. Kur i vjen dikush dhe ja kërkon vajzën, me i hap syt dhe me shiku dhe me vlerësu, a është ky njeri që e meriton? Barakallahu fikum. Pika e dytë, ose me thonë haku i dytë, i cili është do me thonë që ndërlidhet para lindjes të një fëmijut. Haku i dytë, thotë Sheikh Abdul al-Bukhari hafidhahullah, lutja që ti luten prindrit Allahu subhanahu wa ta'ala për me i furnizu me pas ardhës të mirë të devotshëm. Se thot Allahu subhanahu wa ta'ala, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe ata që thon, Zoti ynë na bën që të jemi të gëzuar me punët e grave tona dhe pasardhës tan, e neve na bën shembull për të devotshmit. Dhe gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa hunalika da'a zakariya rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka as-sami'u ad-du'a. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala aty në atë moment Zekeria alayhi salatu wassalam e luti Zotin e tij, i tha: Zoti im, më dhuroj edhe mua një pasardhës të mirë. Vërtet ti je dëgjues i lutjes. Vërtet, pa dyshim, ti e dëgjues i lutjes. Sheikh Abdul al-Bukhari hafidhahullah thot, prindërit duhet me kërkuar vaktet, kohët,
ku pranohet lutja, ti lutën Allahu subhana ve taala si nevojtar. Ti lutën Allahu subhana ve taala si nevojtar, me modesti dhe përulësi, me zemër të dorzuar, me zemër të dorzuar. Pika e tretë që ndërlidhet me çështjen e paralindjes të drejtave për të drejtave të fëmijut ndaj prindërve, detyra për kujdesin të fëmijut. Detyra për kujdesin të fëmijut në barkun e nënës. Nuk i lejohet nënës e ti me shkaktu do një dëm ose me te kaluar kufirin duke abortuar atë. Është obligim që në këtë fasë me pas parasysh të drejtat e fëmijut, duke u frikësuar Allahu subhanahu wa ta'ala, është obligimi i nënës dhe drejta e fëmijut. Duhet me ngrën dhe me pi gjëra ushqime që i bëjnë dobi fëmijut në bark dhe me i lënë reptësish gjërat që i shkëktojnë dëm atij fëmijut në barkun e saj. Faza e dytë e të drejtave të fëmijut dhe ajo është pas lindjes. Haku i parë, pika e parë, thotë Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, të pritet fëmija në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo do të thotë me përgëzim dhe lutje për të. Dhe këtu në këtë pjesë e përmendim edhe çështjen e hurmës. Që prindi me marrë një hurmë e kafshu, me e zbut, edhe një pjesë e vogël, me ja fut në gojën e fëmijut të vetë. Dhe thot Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, dhe nëse nuk posedon, nuk ka hurma, atëherë bën këtë me mjalt. Dhe kjo çështje, a është me hurmë ose me mjalt, është çështje e pëlqyer. Është çështje mustahab. Haku i dytë, thot Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, e fëmiju ndaj prindërve, të zgjedhurit e një emër të mirë të bukur, dhe kjo çështje është wajib, e kanë ato obligim. Bëhet fjalë për mashkull ose për femër. Mos thuaj se ajo është vajzë, femër, s'ka lidhje, veç me pas një emër, jo. Nuk lejohet, ke obligim ti japish një emër të bukur. Thot Shejhu Sheh Abdul Bukhari, prindërit e kanë për obligim që të largohen nga emra të ndaluara ose emra që nuk u kanë hije muslimanëve. Se emri ka ndikim te njeriu. Se emri si emër ka ndikim te njeriu. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith i cili është në Sahih Muslim, ahabbu al-asma' ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Emrat më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala janë Abdullah dhe Abdurrahman. Dhe transmetohet nga Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu wa radiyallahu anhu, të tregohet, i pëlqente Sa'idit me i emërtuar fëmijët e tij me emra profetësh, me emra të profetëve. Prandaj mos kërko nalt e poshtë dhe emra që të dukesh diçka si i veçantë, por vendosi këto emra të pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Kur është koha e të emërtimit që vendoset emri fëmijut, thot Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, lejohet që nga dita e parë, mja dhën emrin, dhe gjithashtu lejohet edhe në ditën e 7, ditën e akikës, dhe nëse ndodhë emërtimi edhe pak ma pare ditës e 7, ose pak ma vonë, çështja është e gjërë. Do thonë nuk prish punë. Haku i tretë, i fëmijut, akikja për fëmijun. Akikja është e ligjeruar dhe është sunnet. Thot imam Jahje ibn Sa'id el Ansari rahimahullah, Arita njërës, nuk e lejshin akikën, a bëhesht e fjarë për djalë ose për vajzë. Nuk e lejshin. Dhe kur bëhet akikja,
koha e akikës, thot Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, dita e 7, ose dita e 14, ose dita 21. Dhe nëse nuk i mundsohet me e bërë akikën gjatë kësaj periudhe, gjatë këtyre ditve, atëherë, kur do i mundsohet, ma vonë. Dhe për djalin, 2 dele, kurse për vajzën, 1. Haku i 4, e fëmis, ndaj prindërve. Gjidhënja, nuk lejohet të privohet fëmija gaxhia, për vetëm se në raste emergjente, që rrezikohet shëndeti i nënës, sepse kjo është gjidhënja, është më e dobishme për to. Është më e dobishme për to. Gjidhënja përmban dobi të shumta dhe të mëdha, dobi që i njohim dhe të tjera që nuk i njohim. Dhe hulumtimet mjekësore kanë vërtetuar, dobinë e gjidhënjes, si për fëmijën, ashtu edhe për nënën. Prandaj, nuk u lejohet prindërve ta dëmtojnë fëmijën e tyre. Haku i pestë, thotë Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, shpenzimin për fëmijën dhe të ushqyerit prej halalit, ta ushqesh, ti sjellish ushqim prej halalit, ja Abdallah, dhe kjo çështje është wajib, ok, obligim. Babai e ka obligim të shpenzuarit për fëmijët e tij, për gruën e tij dhe për prindërit e tij nëse kërkon nevoja. Dhe nëse e bën këtë me haram, i ushqen, u sjell në shtëpi ushqim prej haramit ose në mënyrë fetuar që nuk është lejuar në rrugë e haramit, atëherë kjo është mashtrim ndaj fëmijëve të vet. Ti ke mashtruar me këtë vepër fëmijët tanë. Prandaj ki kujdes dhe ke frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Haku i 6, i fëmijut ndaj prindërve. Edukimi i fëmijëve duke u amësuar atë që u bën dobi për fenë e tyre dhe për çështjeve të dunjas. Dhe çështja më e rëndësishme të gjitha çështjeve është mbjellja e akidës të pastër dhe të saktë. Dhe nxitja e fëmijëve për hajrit dhe të stolisen me morale profetike dhe me i paralajmëruar nga sheri dhe njerëzit të sherit dhe nga shoqëria nga shoqëria e keqe. Nga shoqëria e keqe të largohen dhe në anën tjetër timsojnë prindi fëmijët e vet zbatimin e obligimeve. Me zbatuar obligimet që i kanë. Se thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha. Urdhëroje ti familjen tënde për namaz dhe qëndro në këtë. Këmbgul në këtë çështje. Thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Fëmia, edhe nëse nuk ka detyra, do më thonë obligime, përgjegjësi, por kujdestari i ti, ai është përgjegjës. Dhe nuk i lejohet kujdestarit ti, mi a hap, do më thonë, hapsiren për të me vepruar harama. Nuk lejohet. Dhe thot që ka bla Bukhari, la te kul gajrë mukellef, ente mukellef. Mos thuaj, aja la nuk ka përgjithsi. Jo, ti mban përgjithsi për fëmin tana. Se thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, se nëse bën fëmija një gjë e tillë, do më thonë të rritet duke vepruar dhe bërë harame, a i do mësohet në këtë mënyrë dhe kështu ka me vazhdu jetën e vetën. Dhe kështu ka me vazhduar, do më thonë, jetën e vetën. Thot pasaj Shejhu Sheh Abdul Bukhari hafidhahullah, mbjellja e akidës në zemrën e fëmijut është baza e çdo hajrit. Haku i 7, e fëmijut ndaj prindërve. Edukimi i fëmijëve me morale të larta dhe të lavdruara. Moralet të larta janë nga sheriati pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu subhanahu wa taala thot për pejgamberin e tij: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Ti me vërtet do të thon ke moral të lartë.
Thot Sheikh Abdul al-Bukhari hafizahullah, la shakkun ayyuhal ikhwa, men gharasa khayran wajada khayra, wa men gharasa sharran wajada sharra. Thot Sheikh, nuk ka dyshim o vlezër. Kush mbjell khayr ka me kor khayr, dhe kush mbjell sherr ka me kor sherr. Prandaj ki kujdes. Prandaj ki kujdes. Mi eduku fëmit me delirësi, sinceritet, bamirësi, ruajtja e gjuhës, mirësia ndaj komshive, dihma ndaj nevojtarve, bamirësia ndaj prindërve, ruajtja e kohës, angazhimi me hajrë. Me këto vlera, me angazhu do më thonë fëmit. Thot Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ajo për çka fëmia ka nevoj të madhe, është edukimi i sjelljes dhe moralit të ti, sa i rritet ashtu, si që e ka edukuar edukuesi ti, që nga famiri. Shekh Abdul Bukhari thot, sepse ma vonë kur rritet ai, vështirësohet përmisimi korrigjimi moraleve të ulta. Ja, ibadallah, ne jemi rrit si jemi rrit. Kemi jetuar në kufriate dhe bidate dhe në errësira. Dhe ato deri sot na përcjellin pasojat e atyrve moraleve të ulta. Dhe prandaj ndodhin këto fitën. Tash ti e bërë selefi dhe ke kuptu këtë menheq, mos e hum këtë shans të këfmi tane, që mos i edukojsh me morale të larta. Por, sakrifiko, mundohu në mënyrë maksimale, ti edukojsh me morale profetike. Mundohu maksimal, barakallahu fik. Thot, Ibn al-Qayyim rahimahullah, Sheikh Abdul Bukhari, vështirësohet përmisimi dhe korrigjimi moraleve të ulta. Ti e ke lën, thot shejhu, ti e ke lën të edukohen në për rrugët, ti e mësove ashtu, andaj, mos hajde tash dhe mos qërto askënd, mos ja hedh askujt fain, edhe ju që jeni burat këtu, është e leh pastaj me thënë në shpi, mi ja hedh fain, grun, bashkëshortës. Kjo tregon mangësi në burni dhe mos marja e përgjithsis. Prandaj sot e kje shansën, puno, filo që nga tash. Mos e vëno qeshtjen, se do bish pishman. Ibnul Qayyim rahimahullah thot, prandaj dhe, shumica e njerëzve janë të devijuar në moralet e tyre, e gjitha kjo për shkak edukatës që është rritur me të. Prandaj është obligim për prindin, kur fillon fëmia me kuptu, ta largosh nga mexhliset e të folurit pa lidhje, nga fjalët të kota, prej muzikës, prej dëgjimit të fjalëve të pamoralshme, nga bidatet, sepse nëse dëgjimi i fëmijut e kap diçka, është e vështirë me u larguar ajo. Bile edhe kur rritet, dhe dije se ndryshimi të tabieteve është nga gjërat më të vështira. Ndryshimi tabjetëve, përdoret kjo tabjetë? Po, ato me i ndryshu, ato zakonet, me i ndryshu, me i qërënos, është prej çështjeve, prej gjërave më të vështira. E thot këtë, ky imami talentuar, imami Ibnul Qayyim rahimahullah. Prandaj, edhe selefat kur kaloshin me fëmijët e tyre në përtregje dhe dëgjoheshin diçka muzik, u thoshin futi treguesit e gishtave, futin vesh. Dhe gjithashtu edhe tek bidatçive, kur vishin ato, u thoshin fëmijëve të tyre, futi sama fell gishtat në vesh që mos i dëgjosh fjalat e atit bidatçiut. Duhet kesh kujdes. Duhet kesh kujdes, sa jo është amanet të ty, ti do pyetesh për të, ti do meresh në llogari për fëmijën tënde, para Allahun subhanahu wa ta'ala.
Thotë që Habla Bukhari, për qeshen e zakoneve dhe tabjeteve, nëse njeriu i ka tabjetet të devijuara, jo në përputhje me shëriatin Allahu Subhana wa Ta'ala, kjo dhe të thotë saj për zdyti, duhet mi përvecu vetës vete, zakone tabjetet të reja. Dhe prandaj është për gjërave më të vështira. Më të vështira. Gjithashtu, e largon, gjithashtu, e largon nga gënjeshtra, prej mashtrimeve dhe traftis, sepse gënjeshtra ja prish dunjan dhe ahiretin, dhe ja largon mirqenjen, rehatlokun. Gënjeshtra, këtë janë pasuat e gënjeshtrës. Po ajë nëse rritet, si që thot Imam Uthejmini, rahimahullah, mos lejo të qohin ty fëmit duke gënjër. Në asë një farë qeshtje dhe nësë është e vogël, nësë u bondo një premtim se do a blesh ose do a sjelish, për që ndrohu të abësh atë dherin fund. Se për ndryshe, ti e viktima e parë nesër, që ajë do të gënjej ty. Pse? Sepse ti e mësove atë. Atër mos fajso asë kënd, dhe mos shorto asë kënd, dhe mos e kërko fajn asë kënd, për vetëm se tek vetja yte. Vetëm se tek vetja yte. I thoshte El Abbas, El Abbas ibn Abdul Muttalib, radiallahu anhu, i thoshte djalit vet Abdullajt, radiallahu an, o biri jem, priesi besimtarve të mban afër, priesi besimtarve të mban afër, e kishte për qëllim Omer el Faruk, radiallahu an, pra ndaj mëson nga meje tri gjëra, mbaj ment mirë tri gjëra. E para, sekretet mos ja përhap. Sot, ne nuk kimi sahab të gjall, por i kimi ato që kanë trashiguar diturin e këtyrve burave, dhe vin njerës, dhe shvaqen fetarit të rejshëm, dhe të gënjër, dhe të ftoft, dhe e bojnë të kundër të në kësa këshile, të këtit sahabiot e nderuar, dajt djalit vetë. I thot e para gjë, mos jap ajt mban afër, por ti ki kujdes, sekretet mos jap për hap. E dyta, mos bëj gibet ndaj askujt, kur jetë aj. Dhe e treta e fundit, dhe mos gënje. Mos le vetën tënde të të kapaj në gënjeshtër, mos lejo këtë gjë, se do pikosh para atit. Do bi vlera yte. Këto janë këshilla e një prindër që ja don të mirën djalit vet. Thot el-Allama, el-Mufassir, el-Sa'di, rahimahullah, awla n-nas bi birrik, wa haqqukum bi ma'rufik, awladek, fa innehum amanat, ja'alahum Allahu indek, wa min afdali ma yuqarribuke ila Allah, fal-adabu l-hasana, khairun lil-awladi halen, min i'taihim al-dhahaba wal-fidda. Thot Sheikh Abdurrahman al-Sa'di rahimahullah, njerëzit më parsor dhe më me drejt për bamirësi dhe të mirën tënde, që t'jesh mirë dhe ato dhe t'i urdhërosh për të mirë, janë fëmijët tanë. Se ato janë amanet që i ka lënë Allahu Teala te ty. Dhe kjo çështje është prej çështjeve më të mira që të afron të ka Allahu Subhana wa Ta'ala. Pra ndaj dhe, edukimi me morale të mira dhe të larta është ma mirë për fëmit se sa t'i dhurosh atyrve arë dhe argjend. Edukimi, morali i mirë është ma mirë për to se sa t'u japish t'u dhurosh arë dhe argjend. Barakallahu fikum. Thot el imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, kush e lën fëmin e ti pas dore, në ngligjohet do më thonë, në edukimin e ti, dhe nuk e edukon me atë që i bën dobi, ky njeri është sjellur në mënyrë më të keqe ndaj fëmijëve vet. Kjo është sjellje më e keqe që mund të shtit t'ja bësh fëmijët tanë. Dhe shumicat, dhe këtu në këtë pjesë, thot
شيخنا العلامة الجهبث الإمام السلفيين حقا وصدقا إذا نسي بلاسن هندت ألبا معلايس بو عبد الله البخاري وش علامة وش عالم وش إمام تي از جنو كفلير نو كنو هاتور فلير أنا دي توريس إذا نسي بريتندون دي شكاتا كندرت أتر بوتو سفيدوين të nisjelish dëshmi dhe dëftesat dhe ulljet të djetarët ose ke esur pas njerëzve të havarijqve që tu amarish qiran me papapar që të marish qira pa lekt banojsh të kato. Tho shekhu këtu Abdullah Bukhari hafidhahullah ka prej prinderve nëse fëmija e tyrve një orë në shkoll mungon ose diçka nuk mëson në shkoll gritet dunjaja i prishet dunjaja. Por nëse nuk e fal namazin dhe djali nuk paraqitet në xhamat dhe nuk e fal xhuman, ajo është domethënë nuk lëviz asnjë farë lloj damar. Kjo është domethënë gabim. Duhet e kundërt atijet. Dhe kjo tregon se peshorët kanë ndryshuar. Peshorët janë prishura. Prandaj ki kujdes. Prandaj ki kujdes. Thot Ibn al-Qayyim rahimahullah. Dhe shumica e fëmijëve tek shumica e fëmijëve shkaku i prishjes së tyre janë shkaktar prindërit e tyre. Pra i kanë humbur fëmijët e tyre kur kanë qenë të vegjël dhe kështu nuk kanë dobi prej to prej fëmijëve të tyre kur ato janë rritur. Pse? Se nuk e ke edukuar. Nuk e ke edukuar ti korrish ato domethënë fruta të mira. Por e ke edukuar domethënë me qeshtje të ulta. Prandaj thot Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma adib ibnak fa innaka mas'ulun anhu. Edukoj fëmin tanë se ti do jepesh llogari për to. Do jepesh llogari. Nëse nuk e ke edukuar siç duhet. Sipas shëriatit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, imam i ehli sunnetit, në kohën ton, Sheikhul Islam ibn Baz, rahimahullah, el wasija lil aba wal aulia, porosi këshil, për prindrit, për babalarat, dhe ato që kanë, do më thonë, kujdesin për fmit, ose për gjëtsin për to, en jetë të kullah, ta kemë frikë Allahun subhana wa ta'ala, fimen tahta e dihim min el aulat. Ta kejnë frikë Allahun subhana wa ta'ala, ti frikësohen Allahu ta'ala, për ato që i kanë nën kujdesin e tyrve. Fa hum amanatun indahum, ato amanet të ato. Wallahu ta'ala sailuhum an dhalik e jom el qiyama. Dhe Allahu subhana wa ta'ala du kërkon logaria tyrve në ditën e gjikimit, për ato fmi. Do pyet e gjë Abdullah, që është nuk është e letë si që në duket. Haku i tetë, i radhës, thot Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, drejtësia me sfmive, dhe mëshirë për to, dije se pa drejtësia, me sfmive është me katë i mafë, dije se pa drejtësia me sfmive është me katë i mafë, dhe bërja dalim me sfmive, është shkaku kryesor, që ato ma vonë të bëhen të vrasht daj prinderve të tyre. Dhe gjithashtu është gashkaqet kryesore për futje urejtje me styre. Bile e qonë në armiqësin daj vlaut vetë dhe motrës vetë. Dhe dëmtohet fëmija dhe ka pasoja psiqike. Ka pasoja psiqike për shkak sjelljes tane si prindë. Që nuk ke mbajt drejtësi në mesin e fëmijëve. Ka pasojë dosha tër jetën, pasojë psiqike. Dhe kjo çështje thotë Sheikh Abdullah Buhari, është çështje shumë e rrezikshme. Dhe ndoft të bëhet shkak për me deviju dhe edhe çon bile edhe në vrasje me styrve. Prandaj thotë Sheikhu në vazhdim, prindi duhet të friksohet Allahut subhanahu wa taala për ato fëmijë. Se ato fmi janë fmi të një barkut. Janë fmi të një barkut.
Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah thot, se lefëve u pëlqente edhe drejtësime mbaj ndaj fëmijëve së tyre edhe në puthje. Kur i puthëshin, e puthëshin njënin dy herë edhe tjetrin dy herë. Edhe djalin edhe vajzën, ja Mehdi, barakallahu fik, mos me bërë dalime, por me i mëshiru, dhe mos ndjenë si janë të matë ullat se tjetri, se lenë pasoja psichike. A i e i vetëdishëm do shta? A nuk i e i vetëdishëm do shta? Do shta e bën nga pavetdia, po lenë pasoja. Mba e menë këtë mirë. Dhe thotë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithi cilë është në Buhari dhe Muslim, ittaqullah wa'dilu baina auladikum. Kini frikë Allahun dhe bëhuni të drejtë mes fëmijëve tuaj. Bëhuni të drejtë. Mos bëni pa drejtësi. Haku i nënt thotë Sheikh Abdul al-Buhari hafidhahullah, Nevoja që të mësohet fëmijëve feja e tyre. E sidomos pas moshës së pjekurisë. Prindi do të thonë të ulet, të qëndrojnë me fëmijët e tij dhe të mësojnë zbatimin e obligimeve fetare. E jo të ulet, thotë Sheikh Abdul Buhari, ky el efendi, ky efendia, jo të ulet në për kafe, në për pikniqe, e nuk gjen kohë të ulet me fëmijët e vet. Në vend të mësojnë fenë dhe zbatimi i normave të islamit, dhe kështu edhe ai merr shpërblim për këtë. Dhe ka, domethënë, dobi për këtë. Por ky efendia e ka bërë shtëpinë e tij si hotel. O shale madha. E ka bërë shtëpinë e tij si hotel. Vetëm shkon për xhumë. Ose ka bërë shtëpinë vete si restorant, që shkon në shtëpinë e tij për me ngrënë bukë. Thot shehu, çfarë familje është kjo? Çfarë edukat do gëzojnë ato fëmijë në atë familje? Nësi e prej ato, atër përmisohu. Rinë shtëpi me fëmijët tanë, kujdesu për to, mos ez në për rrugëve, pa nevojë. Nuk të bën dobi ajo, të dëmton bile, që ndronë shtëpi dhe investoje kohën me fëmijët tanë, duke i mësuar, hap pas hapit, barakallahu fikum. Thotë shejhu Sheikh Abdul Buhari, një njeri e qorton të djalin e vetë për vrashësinë ndaj tij. Atëra e djalë, ja kthej, dhe i tha, o babaj im, ti ishte i keq i vrasht me mua kur ishte i vogël, dhe unë bëj tash të njëjtën që e bën ti me mua kur ishe një vogël, po ti tash në moshë të shtyrë, dhe ke nevoj për mua. Prandaj i tha, ti më ke humbur mua kur isha i vogël, dhe unë tash të braktis ty kur je në moshë të shtyrë. Pse se nuk e ka edukuar në mënyrë shëriatike, që mja pa hajrit djalit vetë, po ka, e ka edukuar me moralet të ulta të prishura, që janë në kundërshtim me fenë islame. Edhe prandaj, thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, shpërblimi si pas veprës. Prandaj, prindrit e kanë obligim të ulen me fëmijët e tyre, e sidomos në këtë fazë, në këtë moshë, e të amësojnë fenë. Fazët e më thonë e fillimi e pjekurisë. Haku i dhijet, e drejta e dhijet, thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, bërja lutje për ato. Lutet prindi për fëmijët e vet, për udhëzim, për mirësi, për sukses. E gjitha kjo pas shpinës së tyre. Që do thotë kjo pas shpinës së tyre, do thonë që mos e din ato. Që mos e din ato, për këtë çështje. Haku i 11. Thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah. Angazhimi të angazhohet prindi me nevojat e fëmijëve të vet dhe të zgjedh problemet e tyre. Se njeriu gjatë jetës ballafaqohet me sfida të ndryshme
E sidomos kur rriten, atëherë rriten edhe gajlet, preokupimet. Jo ta marrësh ti rrugën e kufarve, që thonë 18 vjet dil prej banes, dil nga shtëpia. Edhe ti mendon se po zbaton diçka, se je njëri i emancipuar, në fakt i devijuar dhe i humbur dhe i dështuar. Ke kujdes, barakallahu fikum. Gjatë kësaj faze, dhe kjo faza e pjekuris, të fillimit të pjekuris, i ka gjithashtu kërkesat e saj. Pra ndaj dhe prindi është aty, prindi është aty për mi përkrah fëmijit. Për mi përkrah. Jo të largohesh prej përgjithsisë dhe të akthesh shpinën. Nuk është kjo sjellje, sjellje profetëve. Edukimi, thotë Sheh Abdullah Buhari, edukimi i fëmijëve nuk përfundon me një moshë të caktuar, por vazhdon deri në frymarrjet e fundit të jetës. Sikur se profeti Allahu subhanahu wa taala Jaqubi alayhi salatu wassalam ishte në shtratin e vdekjes, ju afrua vdekja, por vazhdonte mi eduku dhe mi këshillu për çështën më madhështore që është njeriu për atë çka ki krijuar, çështja e tauhidit. Nuk tha se unë mbarova tash me obligimin tim ndaj juve, po deri në frymarrjet e fundit i këshillonte dhe i këshillonte dhe i përkujtonte. Kjo është ajo që kërkohet prej teje, ja Abdullah barakallahu fik. Thot Sheh Abdullah Buhari, prindi i mirë duhet me i dëgju problemet dhe kërkesat e fëmijëve. Duhet me i dëgju problemet dhe kërkesat e fëmijëve dhe me bërë përpjekje të mëdha për t'i zgjedhur ato në mënyrë shëriatike, në mënyrë me menquri dhe urtësi. Se ti si prind, ti e njeriu, ti si prind, ti e njeriu më i afër ndaj fëmijës tanë. Prandaj edhe fëmija kërkon prej te këshill dhe orientim. Ulu, dëgjo, vepro me menquri, shoqëro e fëmijën tanë. Nëse nuk e shoqëron ti, do shoqërojnë ata drugve. Edhe do ta shkatrojnë, edhe do ta prishin. Thot Sheh Abdullah Buhari, el hedmu sahlun. Prishja, shkatrimi është i lehtë. Wal bina u sa'b. Por se ndërtimi ta ndërtojsh, ta edukojsh, ajo është vështirë. Sa'b. Por kësaj sa'bës duhet t'i qëndrojsh, ja Abdullah. T'i qëndrojsh. Deri në frymarrjet e fundit. Po si mundesh t'i qëndrojsh nëse ti vetë nuk i ke ato morale të larta dhe ato edukata të larta? Prandaj njerë vetën duhet ta edukosh që ti përcjellish ato vlerat e këtë tjetrit. Faqidu shay la yu'ta, ai që nuk ka gjë nuk mundet me dhënë gjë. Nuk mundet ai me dhënë gjë, sa vetë nuk e ka. Haku i 12. Dhe ajo është i fundi. Thot Sheh Abdullah Buhari hafidhahullah, angazhimi i fëmijëve, ti angazhosh fëmijët me gjëra që u sjellin dobi. E sidomos ajo periudha dhe kohën kur janë ato të lirë. Se nëse janë në shkollë, atë në shkollë janë ata. Nëse kanë për me bërë detyra, i bëjnë detyrat. Po pastaj kur e kanë kohën të lirë, atër mos me i lanë të angazhohen me gjëra pa lidhje. Po ti angazhosh do më thonë me çështje që u sjellin dobi. Dhe si që përmendëm edhe këtu, u përmend prapë dje në mësim, fjala e Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, humbja e kohës është më e keqe se sa vdekja, se ajo të largon ty prej Allahut dhe ahiretit, kurse vdekja prej dunjas dhe njerëzve të dunjas. Pra ke kujdes nga humbja e kohës. Dhe nëse ai mësohet me humbjen e kohës, ka me vazhdu tër jetën. Ka me vazhdu këtë çështje tër jetën. Thot Shehu Sheh Abdullah Buhari, ti nëse nuk u ambush orarin kohor me gjërat të dobishme, atër du ambushish, dhe është e kundërta, duke u angazhuar me gjërat të dëmshme dhe të pavlerë.
The thought, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, An-nafsu illam tajghilha bil-haq shaghalatka bil-batil. Nefs. Nëse nuk e angazhon ti me hakun, nuk e angazhon me hakun me vërtetën, atëherë ajo të angazhon ti me kotën. Atëherë ajo të angazhon ti me kotën. Thot Shekhu Shekha Abla Bukhari, hafidhahullah, nuk themi izoloj fëmijët, mbylli fëmijët, por angazhoj me punë të dobishme. Punë për ahiretin, që u bën dobi, dhe gjithashtu edhe dunjas. Vepro, bë përpjekje, sakrifiko për fëmijët tanë, para se të vinë, telefonata nga organet shtetërore, dhe të të lajmërojnë, se fëmija tanë ka bërë këtë dhe atë. Atëherë është do shta vonë. Mos e le deri aty. Po ti edukoje për atyve gjërëve të ndaluara para kohës. Kur është urit, kur mund është ta drejtojsh, barakallahu fikum. Gjithashtu, thot Shekhu në vazhdim, dhe ki kujdes nga njerëzit të bidatit dhe të devijimit, se ato njerëz i peshkojnë fëmijët në rjetet e tyrve. Ato i peshkojnë fëmijët në rjetet e tyrve, të fliqura. E jo të bëhet, do më thonë, të ajtë e fëmija, nata dit dhe dita nat. Qka është kjo? Kjo nuk është jetë. Po që kjo nuk është jetë. Që të bëhet nata dit e dita nat. Që gjithë ditën të ditën me fletë gjumaj. E pasaj natën me del me ecë, me shëtit. Kjo nuk është jetë. Kjo nuk është jetë. Thot Shekhu, në vazhdim, Shekhu Abdullah al-Bukhari, hafidhahullah, nga shkaqet më të mëdha, për devimin e fëmijëve, është mos prezenca e shembullit të mirë për ato. Thot, mos ketë dikush që është shembull për atë fëmijë. Dhe kjo ka shumë rëndësi në edukimin e fëmijëve. Ka shumë rëndësi se fëmija nuk edukohet vetëm me fjalë, po edhe me shikimin e tij. Duke e shikuar prindin, duke e shikuar nënën, duke e shikuar gjyshen dhe gjyshin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u thoshte sahabëve ridwanullahi alaihim, "Sallu kema raaitumuni usalli." Faluni ashtu sim keni pa ju mua të falem, sim keni pa me shikimet e juja, wa khudhu anni manasikakum, dhe merreni prej me rritet e haxhit. Si me marr rritet e haxhit? Duke e par Mustafan sallallahu alaihi wasallam. E gjitha kjo bëhet me shikimin, dhe kjo patjetër do të thon ka ndikim të madh. Dhe thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah se fëmijët e kanë në natyrën e tyre me i pasuar babalarët e tyre dhe nënat e tyre. Nëse je i mirë, me lejnë Allah të dhe ato të bojnë të mirë. E nëse je i keqë, dhe i prishur dhe i devijuar, gjithashtu edhe ato do bojnë. Për vetëm sa ato që i mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është qeshtja, ajo me shikimi, edukimi me shikim, qëndrimi në vendet e kufrit, ja ibad Allah, fëmija jute nuk edukohet atje vetëm se me dëgjimin në për ato klasat të fliqura, po edukohet edhe me shikimi gjatë tërë ditës që e bën. Shekh Esat, Ezateri, hafidhahullah, na tregon të se kam jetua një periud në Gjermani, dhe thoshte, nuk mujsha me përbalu, mendimin, imaginimin, që une të amsoj fëmijët e mi vlerat e islamit në banes, kurse sa ta lishën ato pragun e derës, e shohin total të kundër të me shikimet e tyrve, e asaj që unë amsoj në shpi. Ku do mësohet ai? Ku do mërë mësim? Qëfar edukat do gëzojnë ajo fëmi? Pra ndaj, qeshtja hijretit e ka ndikimin e vetë në këtë pjesë këtu. Ja, Abdullah. Mos i bëj për disa euro dhe franak dhe dolar viktim dhe kurban fëmijët tanë. Dhe nuk të sjell pishman loku gjë. Nuk të sjell. Dhe në fund, thot Ibn Hazm, rahimahullah,
Fëmia është amanet tek prindrit. Tek prindrit i ti. Dhe zemra e ti, zemra e ti është e pastër. E shprazët ga çdo lloj të gdhendura dhe imazhe. Dhe e gatshme me pranuar çdo lloj të gdhendura, prandaj, nëse edukon mirë dhe rritet ashtu me atë edukat, do jetë i lumtur në dunja dhe ahiret. Dhe prindi ka me pas hise në shpërblim, por nëse edukon me një edukat të keqe, dhe kështu dëshprohet dhe shkatrohet, dhe prindi mban përgjegjësi për të. Mos mendo se do ikish, dosha do ikish njerëzve dunjas, dosha do ikish krijesave në dunja, por së një ikish krijuesit Allahu subhanahu wa ta'ala, do japësh përgjegjësi për ato fëmijë. Prandaj njerë mëso për veten tënde, dhe më pëlqen një fjalë nga njëri prej vëllezërve tanë selefie, që thoshte tash fëmijët e mi po rriten dhe bëjnë pyetje fetare dhe mua më vjen më turp tu them gjithmonë do i bëj telefonat Xhemalit, do i bëj telefonat Albenit, do i bëj telefonat Kamerit e kështu me radhë. Më vjen turp se ajo fëmia thot po ti çka din? Çka ke mësuar ti? Ku e ke logjikën? Prandaj Abdullah filloja. Prandaj Abdullah filloja. Dhe thot Ibn Hazm, kur arin fëmija moshën që mi dalu qeshtjet. Arabisht sin e temjiz, sin e temjiz, kur i dalon qeshtjet, dalon do më thonë prej një qeshtje dhe një qeshtje tjetër, ose mundet me numru disa numra. Kjo vare do më thonë nga zhvillimi fëmijut. Dikush e bën këtë me 4 vjetë, dikush me 5, dikush me 6, e kështu me radhë. Kur e arin këtë mosh, thot Ibn Hazm rahimahullah, atëherë nuk duhet përgjesh zjatit me i marë qeshet me lehtësim, por duhet me eduku si ta marin avdesin dhe gjithashtu si ta falin namazin. Me fillu që nga aty, me detyrat fetare. Edhe nëse nuk e shkojmë deri në fund, sot gjysmën, nesër pak ma shumë, pas nesër deri në fund, edhe gjithashtu që është në agjerimit, me agjeru një dit në Ramazan, ose gjithë dita. Kjo edhe ka qenë, kjo edhe ka qenë tradita e sahabëve Ridwanullahi alejhim. Dhe në fund, e përfundoj me një fjalë të Imam Utheiminit rahimahullah, që e tregon Imam Utheiminit rahimahullah moralin të lartë të pejgamberit ton, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot, ishte Umama bint Zeynep, ishte Umama bin Zeynep radhiyallahu anhuma, vajza e Ebi As, ishte vajzë e vogël. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Imamu Thaqalain, ishte duke falur namazin me sahabat ridwanullahi alaihim. Dhe kur ishte në këmb, e mante këtë vajzë në duart e veta. Dhe kur shkon të nsejgjde, e linë të në tokë e ulta. Thot Imam Utheimini, rahimahullah, a e bën këtë dikush prej neve? Dhe ajo nuk ishte vajza e ti. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëni këtë, do më thonë, vepër dhe qëndrim të lartë, ku e tregon moralin të lartë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si e ka përshkruar Allahu subhanahu wa ta'ala, që tjetë kjo shembul për umetin e ti. Dhe si duhet prindi tjetë i mshirëshëm me fëmijët e vetë. Tjesh i mshirëshëm, jo tjesh rigoros. Jo kur të hynë të shpia të hikin prej teje djathtas e majtas. Por kur të hynë të shpia të gëzohen si e këthy në shpi. Nga puna ose nga udhëtimi ose diçka të tillë. E lusë Allahun subhanahu wa ta'ala me na dhënë beriqet dhe me na bërë për atyrve që marim sim dhe këshil. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.